Rritën sërish numrat e të prekurve nga koronavirus në vendin tonë, ndonëse një ditë më parë u konfirmua vetëm një rast i ri. Sot ka pasur një rritje të ndjeshme duke shkuar në 15 raste pozitive gjatë 24 orëve të fundit nga 185 testet e kryera. Durrësi rikthehet në një vatër aktive sepse 13 nga 15 rastet e reja janë pikërisht në këtë qytet, e ndërsa një rast tjetër është regjistruar në Tiranë dhe një tjetër në Shkodër, kontakte të rasteve të mëparshme. Gjendja në spitalin infektiv paraqitet e qëndrueshme prej ditësh me 15 pacientë të shtruar dhe vetëm 3 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa mësohet se 16 të tjerë kanë fituar betejën me këtë virus. Situata epidemiologjike në vend paraqitet e qëndrueshme, mbështetur në identifikimin e rasteve të reja, në hetimin aktiv, si dhe në numrin e rasteve të hospitalizuara. Gjatë 24 orëve të fundit, janë testuar 186 qytetarë, si të dyshuar të prekur me COVID-19, dhe kanë rezultuar pozitiv 15 prej tyre. Shpërndarja geografike vijon si më poshtë. 13 raste nga Durrësi, 1 Tiranë, 1 Shkodër. Të gjithë rastet e konfirmuara janë kontakte të personave të rezultuar më parë pozitiv. Të shëruar janë 16 qytetarë. Në spitalin infektiv, gjendja vijon të mbetet e njëjtë, 15 janë pacientët e hospitalizuar, 3 prej tyre në terapi intensive. Deri më sot, janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në vendin tonë 964 qytetarë, 79% të cilve janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë 175 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruj, Shkodër.